Miqtë e mi, nuk ka një vend të dytë të pasur si Shqipëria. Nuk ka 28.000 kilometra katror që të ketë pasuritë e saj prallore. Sot, ato të shfrytëzohen nga Edi Rama dhe në garkët e tij, një lloj si sistemin më tegër kolonial. Nesër, ato do kthehen në pasuri për ju, për fëmijët tuaj, për Shqipërinë madhështore, për Shqipërinë e të ardhmes. Pastrimi i shtëpisë, edhe një herë, Zoti e do Shqipërinë kur ne të pastrojmë atë. Zoti vjen në shtëpi kur ne ta pastrojmë atë. Ndaj dhe ju garantoj se zero tolerancë ndaj korrupsionit do t'jetë motoja jonë. Të dashur miq, njeriu i lirë, njeriu i punës, njeriu i ndershëm, nuk ka armik më të egër se korrupsionin e qeveritarëve të tij. Korrupsioni vret mundësitë e të rive, vret mundësinë e njerëzve. Korrupsioni mbjell krimin dhe pasigurinë. Korrupsioni mbjell skamjen dhe varfrinë. Jam këtu për të zotuar para shqiptarëve se zero tolerancë ndaj shpërdorimit vjedhjes pasurive tyre, parave tyre. Jam këtu për të dhënë fjalën shqiptarëve se auditi i përgjithshëm i narkoshtetit do u rikthejë shqiptarëve qindra miliona euro më shumë të vjedha prej tyre. Jam këtu para jush për të zotuar se organizatat kriminale kudo që janë, në Shqipëri, në Aruba, në Dubai, kudo të ndodhen, do vendosen para ligjit në Shqipëri dhe bashkë me ta, ministrat kriminal, ministrat hajdut,